Në brigjit e plajëve të Durësit janë shfaqur këtë fundjavë ekipet e kërkuese të thesareve. Të pajisur me mjet të kërkimi bashkohore që njihen si metal detektor tip Fisher, ata kanë bërë skanimin e brigjeve rënore si dhe të bregut të cektirës ujore të plajit të Durësit. Kërkimit në ditët e kanë filluar pasi kanë kaluar një skanim të intensishëm të bregut të rërës tonë banorët. Duke përfituar nga ditët me diell dhe deti i qetë, kërkuesit e thesareve kanë përqendruar vëmendjen e tyre në eksplorimin e sipërfaqes në ujore deri në 1 metër thellësi. Kërkimi në gjithë këtë sipërfaqe të gjerë u jep mundësi këtyre individëve të eksplorojnë me kujdes dhe në jo pakrase të arrijnë të kurorëzojnë me sukses kërkimit e tyre. Kërkuesit e thesareve gjërmojnë me mjetet e kërkimit metaleve kryesisht bijuteri që u bien pushuesve në sezonin e verës. Në jo pakrase turistët gjatë qëndrimit në det humasin bijuteri të ndryshme si varse, unazave, bezylyk prej ari ose argjendi. Ndërsa në rër sipas kërkuesve, krahas varseve dhe unazave ata gjejnë kryesisht monedha vendase të ndryshme, të cilat nga pakujdesia u bien pushuesve dhe nuk gjenden më pas, simbolon nga shtresat rënore të plazhit. Pas skanimit të bregdeteve të plazhit të Durrësit, ky inkursion i veçantë i kërkuesve të thesareve do të shtrihet në plazhet e Golemit, si dhe në zona të tjera turistike që gjatë gjithë verës frekuentohen nga një numër më i vogël pushuesish.